Në gjadër aty ku sot ndodhet baza ajrore ushtarake, do të ndërtohen kampet e refugjatëve. Raportëve sjell pamjet me dron të gjithë zonës ku ndodhen godinat e rënuara të ushtrisë dhe pista aerodromit. Kjo godinë e braktisur pas shpinës time është njëra prej të cilave që është parashikuar që të kthehet në kamp për refugjatët, ndërsa në funksion të tyre do të jetë edhe pista e aviacionit në gjadër që ndodhet 1 km larg fshatit në anë të rrugës kryesore që të qënë drejt superstradës Lesh-Shkodër. Një pjesë e bazës ajrore të gjadrit në administrimin e Ministrisë Mbrojtjes do të kthehet në vendstrim për refugjatët e lindjes. Ende nuk ka të dhëna zyrtare mbi projektin, por burimet thanë se puna për ngritjen e kampeve do të nisë shumë shpejt. Godinat janë brenda rrethimit të zonës ushtarake të gjadrit e cila vazhdon të jetë funksionale. Ndërkohë marrveshja për refugjatët mes shtetit italian dhe shqiptar është kthyer në objekt diskutimi mes banorëve të fshatit gjadër. Ata kanë mendime të ndryshme, por të gjithë kërkojnë që të garantohet siguria pasi shtëpit janë pranë bazës ushtarake. Katuni qetë këtu dhe nuk kena qefë si për tranzitja, kuptan, që se ditë me ne, s'kishna që me thonë se për halë mund vinë dhe ta, pa në që se për me arë për tranzitje, për me na dole probleme. Dërë se kena rritë me mbjallë me arë dërë këtu, shteti shqiptarë dhe të shtërhojnë me fjallë, policia shqiptarë të në thamë që do monat për zëgjatë të i regulojnë zëgjatë. Na s'pos jo, si me thonë po, puna se s'kena garanci se ato dolin. Ata mund dolin edhe në për fshat.